Në Beograd pritet që takimi i ardhshëm në Bruksel mes presidentit të Serbisë dhe kryeministrit të Kosovës të jetë një nga më të rëndësishmit në procesin e dialogut. Sipas disa përfaqësuesve politikë, zgjedhjet në veri të Kosovës do të jenë një nga temat kryesore, ndërsa ndaj Serbisë, sipas tyre, pritet presion i madh për të bindur serbet në Kosovë që të votojnë në ato zgjedhje. Mislim da Serbia i veç... Serbia është në mbikëqyrje më të madhe se Kosova dhe mendoj se Serbia është gjithashtu një shkaktar më i madh i këtyre përshkallëzimeve. Pres që kryeministri Kurti siç paralajmëroi ai vetë të shpallë zgjedhjen në çdo moment, madje deri në fund të vitit, por pajtohem që topi është në radhë të parë në fushën e Beogradit dhe mendoj se në këtë funksion janë edhe kërcënimet nga Franca për regjimin e vizave. Duke qenë se ky takim po zhvillohet pas tensioneve në veri të Kosovës, analistët thonë se Perëndimi beson se në shkurt u arrit marrëveshja për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve, prandaj do të bëhet gjithçka për të zbatohet ai plan. Ky është një nga takimet më të rëndësishme në periudhën e ardhshme. Pas atij takimi do të dihet nëse në muajt e ardhshëm do të ketë normalizim dhe shtensionim, apo situata në veri të Kosovës do të zgjatet me ngjarje të reja të padeshiruara që mund të ndodhin nëse nuk arrihet marrëveshja. A do të ketë në Bruksel një hap drejt normalizimit apo një shtyrje mbetet për tu parë. Mirë po në Beograd besohet se ky është momenti më i rëndësishëm për zgjedhjen e çështjeve Kosovë-Serbi para zgjedhjeve evropiane dhe amerikane në vitin e ardhshëm, kur vëmendja do t'i kushtohet temave dhe problemeve të tjera.